dhe thotë unë dua të ndërtoj këtu një agroturizëm, dua të ndërtoj këtu një fermë, as ti nuk e ke sjellë, kështu që mos pyet Ilir Xhakollin. Edhe një herë tjetër, po të them për paketën, që paketa i jep përgjigje edhe asaj problematike që nuk ja dha, nuk ja jep ligji 2020. Këtë po të shpjegoj. Po pra, po në qoftë se do do flasësh me Xhakollin, nuk e ndjek se unë po them ekzakt, nuk ka nevojë, unë po them ekzaktësisht të njëjtën gjë. Që po pra, po nuk tani ti unë e di që ti ke ke kapacitetet e Leninit që të flasësh në të njëjtën kohë me 7 veta, por unë po të them që pikërisht se 2020-a nuk na e dha rezultatin e pritshëm, edhe për shkak të uh, faktit që juridikisht ishte e pamundur të kapërcehej për uh, uh, pjesa ku duhej marrë miratimi i gjithë të tjerëve, u bë kjo paketë për të lehtësuar totalisht ata që duan të investojnë në tokën e të parëve të tyre dhe që nuk i kanë dokumentat.